Gjykata e apelit ka konfirmuar dënimin me burg të përjetshëm për 6 akuzuarit në rastin Monstra. Ankesa e palës mbrojtëse është refuzuar si e pabas, duke mbetur kështu në fuqi vendimi për burg të përjetshëm për 6 të dënuarit për vrasjen e të rinjve të etnitetit Maqedonas në fshatin Smilkovs të Shkupit. Në njoftimin e kësaj gjykate thuhet se Gjykata e apelit ka vërtetuar aktvendimin e gjykatës themelore Shkupi 1 në lëndën e njohur për opinionin si Monstra. Ankesat e dënuarve me burgim të përjetshëm për veprën terrorizëm refuzohen si të pabaza, thuhet në njoftimin e gjykatës së apelit. Mbrojtja e rastit Monstra ndërkohë ka paralajmëruar padinda i kryetarit të LSDM Zoran Zaev, në qoftë se në afat të shkurtër nuk dorëzon provat që i posedon lidhur me këtë rast. Avokati Raufi thotë se Zaev po pengon procesin e hetimit, pasi që pohon se posedon provat që do të ndërrojnë kahjen e hetimit, ndërsa nuk i dorëzon ato në prokurorinë speciale. Raufi thotë se ky veprim është i patolerueshëm, pasi që të akuzuarit vazhdojnë të ngjelen në burg me vite, pamundësi për të dëshmuar pafajsinë e tyre. Dume ne paralajmëruam që një, domethënë, procedurë penale do ta fillojmë kundër. Domethënë do ta akuzojm liderin opozitës për arsye që 10 muaj jemi të pritur, domethënë, jo avokatët, por njerëzit janë në paraburgim që do të bëhen edhe pak 4 vjet. Ne jemi, domethënë, që 10 muaj duke pritur që lideri i opozitës prova që i poseton, që ka dhënë shumë deklarata që i poseton ato prova, që t'ja prezentojë prokurorisë speciale. Mbrojtja dhe familjarët e djemve të vrarë kanë kërkuar nga Prokuroria Speciale që të marrë këtë rast në hetim, por nga kabineti i Katica Janevës, sot thanë se do të veprojnë në momentin që do t'i marrin provat materiale nga lideri opozitës Zoran Zaev. 6 shqiptarë dënuan me burg të përjetshëm më 30 qershor të vitit të kaluar për vrasjen e 5 djemve të rinë në Smilkovc, pas një gjykimi të stërgjatur që filloi në dhjetor të vitit 2012. Për vrasjen që fillimisht u cilësua si akt terrorist, me burgim të përjetshëm u dënuan Alil Demiri, vëllezri Tafrim dhe Agim Ismailovic, Fezi Aziri, Haki Aziri dhe Sami Luta. Vetëm i akuzuari Seidi Rami u shpalli pafajshëm dhe u lirua.